Situata e krijuar nga COVID-19 ka goditur rënd disa nga sektorët më të rëndësishëm, njëri prej të cilëve është ai turizmit. Në Parkun Kombëtar Divjakë-Karavasta, megjithëse nuk kanë munguar vizitorët, është shënuar një rëndje e ndjeshme tyre. Specialisti I komunikimit Enea Zenuni thot për Adrianet se kanë dominuar ata shqiptar, ndërsa interesi më I madh është për gjatë fundjavës. Atëherë ka një rënje, por kjo është e ndjeshme dhe shohim që ka interes sidomos në ditët e fundjavës, duke filluar nga e premtja, shtuna e diela, por edhe në ditët e tjera ka vizitorë që frekuentojnë parkun. Pavarësisht pandemisë dhe situatës vështirë, vizitorët kanë qenë të lartë në numër, ku dominojnë kryesisht vizitorë shqiptarë, por kemi pasur edhe vizitorë tuaj të cilët kanë ardhur dhe kanë vizituar atraksionet e parkut. Parku Divjakë-Karavasta është kombëtar dhe është një zonë e mbrojtur natyrore.